Shikojse ABC News, ju përshëndesur, jam Fabiola Hoxha, kjo është News Hour, unisim me njëherë me lajmet. Telefoni i një polici të arrestuar gjatë operacionit flak në det, qoj në pranga edhe tre personat të tjerë me urdhër të spak. Ata dyshohet si të përfshirë në trafikun e drogës. Prokuroria e posaçme ka zbardhur biseda për trafikim droge në 4 episode në Itali, Greqi, Kosovë dhe Turqi. Tre persona janë vënë në pranga me urdhër të prokurisë së posaçme në vijim të një operacioni antidrog, të nisur një vit më parë i koduar me emrin Flak në Det. Alket Deda, Xenofon Bode, Selamin Lushkaj, rezultojnë të përfshirë në trafikimin e lëndëve narkotike dhe grupi strukturuar kriminal. Nga hetimet e prokurisë dhe zbërthimi aparatit celular, në pronësit i ish policit Arlind Ismail Lukaj, që është arestuar më herët, i janë zbuluar bisedën në aplikacionin WhatsApp dhe Sinjal, për trafik droge në të paktën 4 raste, në Itali, Turqi, Greqi dhe Kosovë. Nga hetimet ka rezultuar se antarët e këtij grupi kriminal kanë trafikuar sasi të mëdha heroine, kokaine në periudha të ndryshme. Ndërsa gushtin e kaluar u dokumentua një rast i trafikimit të kokainës që do të shkëmbehej me një sasi kanabisi për rreth 1.5 ton, ku i përfshirë rezulton dhe gëzim çela, si dhe disa persona të tjerë. Mes tyre dhe dy shtetas Ukrainas që gjendeshin në bordin e një veliere, brenda së cilës ishte edhe një sasi kokaine që do të shkëmbehej me kanabisin. Ndaj gëzim çelës me kërkesë të prokurisë së posaçme, i janë vendosur në sekuestër dhe disa pasuri që dyshohet se janë krijuar nga aktiviteti kriminal. Policia ka arrestuar autorin e vendosjes së një sasie lënde plasëse në një zyrë notariale. Në Tiranë, 3 muaj më parë, 30 vjeçari i vënë në pranga është personi që ka vendosur tritolin, ndërsa për këtë ngjarje janë arrestuar edhe 3 persona më herët. Sektori kundër krimeve në polici pas 3 muaj shëtim ka mundur që të arrestoj autorin e 4 të vendosjes së një sasie tritol në zyrë notariale në pronësi të Esmeralda Dautit. Ngjarje kjo e ndodhur në orët e para të mëngjesit të 30 janarit. ABC News mëson se në pranga ka rënë 30 vjeçari Paulin Kola nga qyteti Shkodrës. Sipas hetimeve ka rezultuar se Paulin Kola është pikërisht personi që ka vendosur lëndën plasëse në derën e biznesit në rrugën për Latre Xhepi dhe më pas është larguar, duke u ndihmuar nga disa persona të tjerë. Në lidhje me ngjarjen, gjithashtu në pranga më herët kanë rënë Real Zefi 33 vjeç banues në Shkodër, Corrado Katana 33 vjeç banues në Durrës, Eno Flamuraj 36 vjeç banues në Korçë. Nga verifikimi pamjeve filmike të prokurorisë të Tiranës, është fiksuar një motor të Max dhe lëvizjet e tij nga zona ish bloku deri në zonën e Farkës, me të cilin dyshohet se janë larguar autorët pas vendosjes së eksplozivit. Këtë motor më pas e hodhën në liqen për të fshehur gjurmët, por policia mundi që ta gjejë. Lidhur me këtë ngjarje, vijon të jetë në kërkim edhe një personi pest. Paralelisht me kapjen e këtij grupi, policia po punon edhe për identifikimin e personit që porositi vendosjen e lëndës plasëse tek notaria Esmeralda Dauti, sulm ky që dyshohet të ketë ardhur për shkak të profesionit të saj. Grupi prej 5 personave gjithashtu dyshohet të jenë edhe autorët e vendosjes së tritolit në një bar kafe në zonën e komunës së Parisit, ngjarje regjistruar më 5 tetor të vitit 2023. Pas akteve të dhunës ushtruar dje gjatë protestës para Bashkisë së Tiranës, ka nisur procedim penal për 3 protestues, gjithashtu në kërkim janë shpallur edhe 3 të tjerë. Policia e Tiranës ka vënë në hetim 3 simpatizantë të rithemelimit dhe Partisë së Lirisë pas akteve të dhunës që ndodhen pas ditën e të martës para godinës së Bashkisë së Tiranës. Në gjendje të lirë po procedohen Klodian Korriku 27 vjeç, Selaudin Gordani 40 vjeç dhe Arben Qordaj, 63 vjeç, pasi dyshohen për veprat penale të prishjes së qetësisë publike dhe kundërshtimi punonjësve të policisë së rendit publik. Ndërkohë policia ka shpallur në kërkim 2 19 vjeçar, si dhe një 57 vjeçar, për shkak se nga pamjet filmike ata dyshohet se kanë hedhur molotov dhe sende të forta në derën e Bashkisë së Tiranës, duke rrezikuar jetën e punonjësve të policisë. Të tretë të shpallurit në kërkim dyshohen për veprat penale, shkelje rregullave mbi lëndët plasëse dhe djegëse, shkatrimi i pronës me zjarr dhe goditje për shkak të detyrës. Materialet hetimore policia ja ka kaluar prokurorisë së Tiranës, ndërsa ka bërë thirrje që të gjithë personat pjesëmarrës në protesta të distancohen nga aktet e dhunës. Erion Velia, duke komentuar dhunën e protestuesve të opozitës ndaj bashkisë, tha se rirë se Tirana do të vazhdoj për para, ndërsa hiena do të shkojnë gjithmonë e më poshtë. Duke rënë kryetarit bashkisë, mendojnë që do dorëzohem
dhe do lodhem dhe do të ndërpres këtë kontribut. Jam më i fort, jam më i vendosur, jam më energjik se kur që këtë qytet ta çojmë përpara. Në mbyllje të aksionit të mbjelljes së pemëve, kryebashkiaku Erjon Velia i tha se është i vendosur ta çojë përpara Tiranën dhe shprehu mirënjohjen për punonjësit e bashkisë. Tirana do shkojë lart e më lart, hiena do shkojnë poshtë e më poshtë. Puna do vlerësohet gjithmonë më shumë dhe llapaqeneria do injorohet gjithmonë më shumë. Ndaj, motra dhe vëllezër, merrni zemër se qyteti i përket njerëzve të punës, njerëzve të ndershëm dhe njerëzve të drejtë që bashkëpunojnë, që duan të ecin përpara. Kryebashkiaku komentoi gjithashtu protestën e opozitës përpara bashkisë dhe dënoi dhunën ndaj policisë. Po një pjesë e vogël e jona akoma beson ke vandalizimi, akoma beson ke sherri, akoma beson ke molotovi, akoma beson që duke shtyr policët, ata harrojnë që bashkia nuk është ajo godina ku kam zyrën unë. Bashkia janë njerëzit, bashkia janë punëtorët, bashkia janë projektet. Futu ndërtesë, po çfarë do bësh? Imaginoni të futet mul noka ndërtesë, çfarë do bëj? S'ka drejtu në njëherë shtet, s'ka bërë në njëherë prokopi. Imaginoni të futet çuni Fariut, Goca Saliut. Futuni, është një ndërtesë. Po nuk është ndërtesa institucioni. Institucioni, bashkia, qytetit janë njerëzit e mrekullueshëm që punojnë për ditë. Nga tetori në prill, sipas Bashkisë së Tiranës, ju shtuan më shumë se 104.000 pemë të reja. Sot është 1 maj, dita ndërkombëtare e punëtorëve. Kjo ditë synon të kujtoj angazhimin e lëvizjeve sindikale për të kërkuar dhe siguruar të drejtat dhe kushtet e punës. Në Tiranë dita e sotme kalon në format të ndryshme, me punë si çdo ditë, me pushime argëtim, por edhe me protesta për të kërkuar të drejtat e munguara. Ndjekim materialin. 1 maj shënon ditën ndërkombëtare të punëtorëve. Në këtë ditë punëtorët në të gjithë botën kërkojnë më shumë të drejta dhe kushte më të mira në punë. 1 maj në Shqipëri është ditë zyrtare e pushimit dhe koncepti i kësaj dite ndahet mes festës dhe më pak protest. Tirana ishte këtë të mërkurë e qetë, me më pak lëvizje. Ditë pushimi zyrtare njohur si dita e punëtorëve, por megjithatë shumë njerëz, sidomos në sektorin privat apo të vetpunësuar, vazhdojnë si çdo ditë aktivitetin e tyre normal të punës. Ndërsa të tjerë, kryesisht të punësuar në sektorin shtetëror, për të cilët 1 maj është ditë zyrtare pushimi, zgjodhën ta kalonin me shëtitje, çlodhje dhe argëtim me miq dhe të afërm. 1 maj në fakt është dita e punëtorëve, në Shqipëri është dita e festës, por në botë njihet si dita që punëtorët janë ngritur në protest për të kërkuar të drejtat e tyre. Ju më qenë keni pushim, keni zgjedhur që të dilni të shëtit? Po. Po dalim me familjen sot. Piknik në liçeni. Sot është 1 maj. Po. Si konceptonti 1 maj? Dita e punëtorëve. Po shkoni. Ja dalim me dorat të këtyre lojrat. Normal që duhet protestuar sepse dhe pagat janë të pak naqur, a shumë dhe lodhemi jashtë masë, me të thënë drejtën. Ju si dha kaloni ditën sot? Po ditën sot duke, mirë ishte duke protestuar, të dalim me fëmijët. Në ditën që lidhet ngushtë me protesta dhe kërkesat për të drejtat e munguara në punë, disa grupe punëtorësh manifestuan në bulevardin qendror para zyrave të qeverisë. Shtresa jonë është diskriminuar. 25 vjet ka që ne kërkojmë statusin. E kush ka më shumë të drejtë se minator? Një nga shtresat më të vuajtur të shoqërisë. Duhet të jemi të bashkuar për të tregtuar unitet. Nuk punojmë vetëm për vete, po për të mirën e përbashkët, për të patur një shtëpi për familjet tona, për të ndërtuar të ardhme për fëmijët tanë. Pothuajse në të gjithë botën, dita e 1 maj synon të kujtojë lëvizje sindikaliste për të kërkuar dhe siguruar të drejtat dhe kushtet e punës. Kjo datë ka zënë fillim tek protestat e përgjakshme të mira punëtorëve të fabrikave të Chicagos në 1 maj të vitit 1866, në të cilat ata kërkonin të drejtat e tyre në punë. Më shumë se kujtdo, kjo ditë është e njerëzve të punës, e atyre që nuk njohin pushim dhe për më tepër nuk ankohen kur. Një furtar që prej më shumë se çerek shekulli ushtron këtë zanat ditën e natë, tregon sfidat e punës së tij dhe me të ka biseduar kolegja Ema Shazivari. Ndjekim bisedën. 1 maj është dita e punëtorëve dhe më tepër se çdo kujt, kjo ditë i dedikohet atyre personave të cilët punojnë fort. Jetën e tyre ja kanë dedikuar punës. E tillë është edhe puna e një furxhiu, dita e të cilit nisat here kur të gjithë janë në gjumë. Dritan Spahull sot është 43 vjeç.
por profesionin si futxhi e ka nisur që kur ishte 18 vjeç. E trashgoi nga jati dhe sot që prej vitit 1998 e ka kthyer në biznes. Baba im është në pension sot 70 vjeç, ka punuar që në kohën e Partisë Punës, që në vitet 70, domethënë. Edhe pastaj në gjurmët e atij, domethënë. Në rreth viteve 95-96 kam filluar unë domethënë të punoj, që 18 vjeç, edhe sot u bë gati 25 vjet, 30 vjet me këtë punë. Iniciativa në fillim kemi filluar ke punuar, kështu pastaj duke parë që gjërat duhet ndryshoni domethënë. Edhe pastaj menduam që të hapim vetë diçka të tillë dhe punojmë familjarisht të gjithë këtu domethënë. Procesi i bërjes së bukës kërkon shumë përkushtim. Dritani zgjohet çdo ditë në orën 3 të mëngjesit dhe për të, dita e pushimit është një luks. Domethënë në fillim kur vim natën në punë, kështu fillon domethënë. Është përgatitur që një ditë më para bashkë me ajë, domethënë që shuhet që është natyrale që ka qenë dikur, sepse unë vazhdoj akoma me atë metodën e vjetër të prodhimit të bukëve, domethënë me bashkë me ajë quhet brumi i ëmbël. Tek pushimet jemi pak kursimtar, domethënë në kuptimin nuk bëjmë shumë pushime, bëjmë shumë pak. Domethënë me njëri tjetrin ndrohemi, domethënë i tjetri rëndohet pak i njëri më shumë që të bëjmë pushime se thash kjo punë nuk mund të marrë çdo njeri të zakonshëm dhe nuk e zbëncon dot, nuk mund ta gjesh një njeri për një javë apo për 10 ditë. Ose i bjesh të mbash një punëtor rezerv për gjithë vitin. 25 vite më parë, kur ai mori iniciativën për të hapur një furrë buke, kushtet e punës ishin shumë të vështira se sot. Dritani mban gjatë në memorie vështirësitë për të siguruar energjinë elektrike apo edhe pajisjet e punës. Vendet më të vështira kanë qenë në fillimet tona sepse atëherë kishte mungesë të energjisë elektrike të theksuar. Kishte shumë gjëra, domethënë mungonin shumë gjëra, kurse sot janë thjeshtuar gjëra. Energjia elektrike nuk diskutohet fare, po edhe shumë gjëra të tjera, domethënë tani furnizimet i bëjnë të sjellin në kohë kur të duash, domethënë është thjeshtuar. Po atëherë më shumë mendoj ato vitet e para, gjithmonë kanë qenë të vështira sepse puna me zorë ecte. Po këtë mendoj më shumë, atëherë kishim probleme me energjinë elektrike kryesisht. Ajo domethënë ato kanë ngelën memorie, ajo to zhurmat e gjeneratorit që kemi bërë atëherë. Edhe pse ka shumë vite që drejton biznesin e tij, thot se klientela edhe sot është ende duke u krijuar. Klientela do akoma vite, sepse nuk mund të thuash që kam arritur një standard dhe mund të rri aty kaq sepse klientët lëvizin, domethënë ne pak a shumë kemi krijuar një klientel stabil, domethënë po në fillimet tona ka qenë shumë e pakët. Domethënë mund të them pas një viti ose gati 2 vjet që është krijuar një klientel stabil. Dhe po thuaj se aty vazhdon akoma. Dritani është krye familjar dhe oraret e gjata të punës shpesh i largojnë nga familja. Megjithatë, ai punën e konsideron sakrificë, e sakrifica gjithmonë ka një shpërblim. Normal që janë ndjen atë mungesën, po puna është se po nuk punove, sa duhet të çosh familjes? Më mirë të rrish në shtëpi atje me ata dhe mos shkoj asgjë apo të punosh, kështu që detyrimisht duhet të punosh. Të gjithë njerëzit sakrifikojnë, domethënë puna është sakrificë në vetvete, nuk diskutohet. Po prapë duhet të menduar frutet e punës që merr në fund ditës apo në fund muajit, domethënë që ti je i kënaqur, jeton, mbulon shpenzimet e tua familjare, domethënë ajo familja vërtet i mungon, po kur e mendon që ky babai do t'i sjellë këto gjërat, se po nuk sot këto si do vazhdojmë neve jetën. Shumë të huaj kërkojnë të punojnë në vendin tonë, por gjatë këtij viti në zyrën e emigracionit në Vlorë kanë aplikuar për leje qëndrimi dhe punësimi rreth 500 të huaj. Ata thonë se në Shqipëri kanë gjetur kushte të mira pune dhe jetese. Pasi kanë punuar disa muaj në Shqipëri, këta shtetas nga Sri Lanka janë paraqitur në zyrat e emigracionit në Vlorë për të pajisur me leje qëndrimi. Në Shqipëri kanë ardhur për kushte më të mira pune dhe jetese. Jam këtu prej 7 muajsh, punoj si teknik dhe operator makine. Është ngjashme me punën në Sri Lanka, ndihem mirë, i kënaqur me kushtet të punës. Kam një pagë fikse, këtu kemi ardhur përmes një agjencie në vendin tonë, familjen e kam në Sri Lanka. Vlora u pëlqen dhe mendojnë që të ardhmen ta ndërtojnë në këtë qytet. Më quajnë Binuja, jam prej 6 muajsh këtu në Shqipëri, në Sri Lanka kam bërë pothuajse të njëjtën punë në fabrikë. Të ngjashme me ato që bëjnë në Shqipëri. Më pëlqen këtu, marrë një pagë dhe detyrimet e tjera janë të paguara. Kam bërritur nga Sri Lanka në Shqipëri mes një kompanie rekrutimi dhe tani jam këtu. Emrim është pak i vështirë për të shqiptuar. Kacamuru, këtu sot do të marrë lejen e qëndrimit. Punoj në një kompani, fasoneri dhe ngjashme me atë në Sri Lanka. Jam i kënaqur, këtu jam bashkë me gruan. Ndoshta pse jo të ardhme në shohë këtu.
Dition Kulla, administrator një kompanie, tregon se u detyruan të kthejnë syt nga të huajt, pasi punon një zvendas nuk mund të gjenin. Aktualisht ne kemi rekrutuar nëpërmjet një agjencie punësimi 37 punonjës të huaj, të cilët janë prej gati 6 deri 7 muaj që janë sjellë në Shqipëri me një kompani rekrutimi, ndërmjetësimi, punësimi. U kanë siguruar akomodim dhe kushtet të tjera, por sërish i friksohen largimit të tyre drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Deri në këto momente nuk ndiejm rrezik, pavarësisht se normalisht qëndron, për shkak se rrethanat Shqipërinë e kanë detyruar që të jetë si trampolin. Për momentin kemi merak, por nuk kemi frikë. Për gjatë këti viti në zyllën e migracionit vlorë kanë aplikuar për leje qëndrimi dhe punësimi gati 500 të huaj të kombësive të ndryshme. Mbrojtja e mjedisit është një nga prioritetet e qeverisë. Në ditën e punëtorve, kryeministri Rama vizitoi një fabrikë në Elbasan e cila ka investuar 2 milion euro për të mbrojtur ajrin nga çlirimi i dioksidit të karbonit. Shefi i qeverisë tha se kujdes maksimal këtë ver do të kenë edhe detet e liçenet për të mos u ndotur nga urat e zeza. Ditën e punëtorve, kryeministri Rama e kaloi me stafin e Alpkrom në Elbasan, ku përgëzoi kompaninë turke jo vetëm për pagat digjitoze, por edhe për investimet të cilat mbrojnë mjedisin nga ndotja. Për të ndalur emetimin e CO2-shit duke vendosur të gjithë filtrat e domosdoshme, është 2 milion euro investim. Sot paga mesatare e kompanisë Alpkrom në tërsi është 1.000 euro. Shefi i qeverisë u zotua se ky sezon turistik do t'i gjejë detet dhe liçenet të pastër nga ujrat e zeza, falmasave të forta që shteti ka marrë paraprakisht, duke i detyruar bizneset të ndërtojnë impiante për menaxhimin e mbetjeve të tilla. Ky do të jetë sezoni më i pastër për ujrat larës. Sigurisht nuk pretendojmë se nuk do të ketë akoma defekte, por pas një diskutim me vendosjen një mase drastike për të gjithë sipërmarrjet në fushën e hotelerisë dhe të industrisë mikpritjes, po shikojmë rezultate që na bindin se sezoni i ardhshëm do të jetë perfekt edhe në këtë aspekt. Zvendës kryeministria dhe ministria për energjinë dhe infrastrukturën Brinda Balluku tregoi se si po kontribuon kjo kompani në ekonomi. Kjo uzinë përpunon rreth 8500 ton mineral kromi në muaj dhe prodhon rreth 3200 ton ferrokrom të pastër, duke siguruar kështu një hallë të rëndësishme në zinxhirin e vlerës dhe veprimtarisë minerare. Kjo uzinë sot ka 180 punonjës të cilët paguen me një pagë mesatare të kënaqshme për tregun, por nga ana tjetër çka është më rëndësishme për ne, këtu përmbushen të gjitha standardet e sigurisë dhe ato që duhet të ketë çdo ndërmarrje që operon në sektorin minerar. Kryeministri ju uroi shqiptarëve të punës nga jugu në veri, shëndet dhe begati. Bizneset shqiptare kanë përmirësuar gjendjen financiare në një vrojtim të fundit. Banka e Shqipërisë konstaton se 94% e ndërmarrjeve kanë raportuar fitim, ndërsa parashikojnë rritje të mëtejshme të shitjeve dhe financave. Sfidë mbetet gjetja e stafit të kualifikuar, por pagat në sektorin privat janë rritur më pak se në shtet. Bizneset në vend duket se kanë tejkaluar krizën e çmimeve dhe e të rritjes së normave të interesit që kanë shtrëngtuar kostet e tyre të kredive. Banka e Shqipërisë ka realizuar një vrojtim mbi gjendjen financiare dhe ngarkesën me borxh të ndërmarrjeve, nga ku ka rezultuar se rreth 94% e ndërmarrjeve kanë raportuar fitim. Po ashtu, shumica dërmuese bizneseve deklarojnë se turja e shitjeve dhe rezultatit financiar vlerësohen pozitive krahasuar me 6 mujorin para ardhës. Pritjet mbeten optimiste dhe në të njëjtin trend edhe për gjysmën e parë të vitit 2024,
në të tre grupet e ndërmarjeve të vogla, të mesme dhe të mëdha. Megjithatë, bizneset raportojnë edhe disa problematika që lidhen me gjetjen e tregut, rritjen e kostove të prodhimit dhe të punës si dhe gjetjen e stafit të kualifikuar. Kjo ka nxitur rritjen e pagave në sektorin privat, por përsëri mbetet pas shtetit. Sipas Bankës së Shqipërisë, rritja e pagave në privat është rreth 12% dhe në sektorin publik 18%. Po ashtu, pesha e kompanive që kanë një hua për të paguar ka rezultuar në rënje. Rreth 36% e subjekteve deklarojnë se kanë aktualisht një hua për të paguar, por kjo peshë ka rënë me 2% e krahasuar me 6 mujorin e kaluar dhe me 3% krahasuar me një vit më parë. Ndërkohë, sektori i shërbimeve ka pësuar uljen më të madhe të huave, e lidhur kjo direkt me ecurinë e sektorit të turizmit. Rreth 87% e ndërmarrjeve konsiderojnë të përshtatshëm nivelin e tyre të huamarrjes, por bizneset e vogla shfaqin kërkesë më të lartë për financim. Po ashtu, të gjitha kategoritë e bizneseve presin që kërkesa e tyre për kredi të mbetet e qëndrueshme edhe gjatë gjysmës së parë të vitit 2024. Pas vendimit të gjykatës kushtetuese, qeveria ndryshon ligjin për mjekësinë e përgjithshme në draftin e hedhur për konsultim në publik para se të kalojë në parlament, ulen afatet e punësimit të detyrueshëm në vend për studentët që përfundojnë Universitetin e Mjekësisë. Pas vendimit të gjykatës kushtetuese, qeveria ka ndryshuar projekt ligjin për studentët që ndjekin degën mjekësie e përgjithshme në institucionet e arsimit të lartë publik. Drafti i hedhur për konsultim shkurton afatet e punësimit në Shqipëri për mjekët e rinj, nga 5 në 3 vjet për studentët e vitit të parë, për studentët e vitit të dytë deri në të katërt, nga 3 në 2 vjet, për studentët e vitit të 5 dhe të 6, kjo periudhë zbret në 1 vit. Para regjistrimit në universitet, studentët nënshkruajnë marrëveshje me Ministrinë e Arsimit, atë të Shëndetësisë dhe Institucionin e Arsimit të Lartë Publik, përmes të cilës pranojnë kalimin e diplomës nga shkolla e lartë në vendin e punës, deri në përmbushje të detyrimit. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë duhet të sigurojë punësim mjeku të ri brenda 3 muajve nga përfundimi i universitetit. Ai punësohet në institucionet shëndetësore publike ku ka nevojë për mjek dhe në bazë të notës mesatare mund të përzgjedh vendin e punës. Në rastet kur punësimi nuk realizohet për arsye që nuk varen nga mjeku, deri në krijimin e mundësisë për punësim, ai duhet të paguhet me 80% të pagës së mjekut të përgjithshëm për 9 muaj. Në rast të kundërt, mjeku mund të zgjedhë të punësohet në institucionet shëndetësore jo publike në vend, duke njoftuar Ministrinë e Shëndetësisë, si dhe duke ruajtur të drejtën për punësim prioritar brenda periudhës 9 mujore në institucionet shëndetësore publike. Drafti përjashton nga detyrimet dhe të drejtat studentët e huaj dhe ato nga trojet. Ky projekt ligj parashikohet të zbatohet për një periudhë 4 vjeçare dhe të nisë veprimin në vitin akademik 2023-2024 deri në atë 2027-2028. Ligji për studentët e mjekësisë kaloi në kuvent me 21 korrik 2023. Pas kundërshtive dhe protestave që zhvilluan në atë kohë studentët e mjekësisë, ai u pezullua, ndërsa gjykata kushtetuese më 25 janar të këtij viti i kërkoi qeverisë të plotësojë ligjin brenda 3 muajsh. Ilir Meta nuk ndal sulmin ndaj institucioneve të reja të sistemit të drejtësisë, siç presidenti referohet reformës në drejtësi si Rama Forma, ndërsa thotë se do ta kthej atë në shinat e kushtetueshmërisë, siç u miratua në korrikun e 2016-s. Ilir Meta, presidenti Partisë Lirisë, ka hedhur pas shtëpinë sulmet e shpërthime ndaj kreut të SPAK Altin Dumani, por kritikën megjithatë nuk e ndal. Po anzin jetën qytetarëve, duke u bërë realisht zero aksesin për të kërkuar dhe për të marrë drejtësi, dhe duke nxitur kështu qëllimisht edhe shpopullimin. Këtë herë për sistemin në tërësi të drejtësisë. Qytetarët humbën edhe ato standarde minimale që garantonte drejtësia përpara Ramaformës. Po kush fitoi nga Ramaforma? Fitoi pandyshkueshmëria e Ramës dhe Velie. Në Komitetin Drejtues Kombëtar të PL-s, ku ai detajoi programin e tij të 5 prioriteteve, pjesë e fjalës së tij ishte reforma e drejtësisë, që ai e vlerëson të shndruar në Ramaform. Me tezat sovraniste që i rikthehet shpesh, me ta shprehu këtë prioritet. Angazhimi ynë është për ta rikthyer reformën
në shinat kushtetuse të votës 120 vota që u bën parlament. Rama formën do hedhim lane. Drejtësia i përket popullit, sepse sovraniteti këtu i përket popullit. Dhe nga mungesa e drejtësisë po vuan një popull i tërë. Rikthimi tek drejtësia e re, Ilir Meta po e bën ndërsa hyrjedaljet e zyrtarëve të lartë në SPAK, me Styr ai dhe bashortja e tij Monika Kryemadhi, janë shtuar dhe krerët e drejtësisë kanë folur për një proces që ka nisur për të mos u ndalur, për të ndëshkuar korrupsionin. Kjo me mbështetjen e fortë edhe të faktorit ndërkombëtar në vend, sidomos të SBA-s. Duhet të organizohemi shumë fuqishëm, shumë shpejt. Kush po shon ndryshkët, s'kemi ndërmend të ndryshkemi. Komiteti drejtuesi PL-s mbrëmjen e së martës vot besoi kryesinë e re duke zgjedhur dhe disa anëtarë të rinj sipas propozimeve bazuar statutit të ri. Zyrtarisht Monika Kryemadhi nuk është pjesë e këtij forumi vendimarrës, por ajo do të ketë dy të besuar të saj aty, Endrit Brejmdharin dhe Elona Gurin. Brejmdhari dha dorëheqje nga posin e kryetarit të PL-s pak ditë më parë kur Meta shpalli idenë e tij për tradhtar brenda partisë, por 156 antar e kanë rifutur në kryesi. Parku i Apollonis është një nga pasuritë arkeologjike më të vizituara, jo vetëm gjatë verës, por edhe në çdo stin të vitit. Të huaj dhe shqiptar njën me historinë e lashtë të qytetit antik. Në parkun arkeologjik të Apollonis ka vizitor në çdo ditë e stin të vitit. Muaj maj nisi me numër të lartë turistësh. Drejtoria e parkut arkeologjik Ornella Dyrmishi tha se vetëm përgjatë prillit, Apollonia dhe Bylisi janë vizituar nga mbi 10.000 persona. Njëkohësisht, një favor për ne, për parkun arkeologjik të Bylisit në këtë rast, është edhe hapja e rrugës, e cila e lidh atë me autostradën, dhe kjo ka ndikuar drejt për drejt në rritjen e numrit të vizitorëve në këtë park. Parqet arkeologjike të Fierit dhe Mallakastrës janë bërë atraktive, edhe për shkak të hapjes së mozaikëve dhe bazilikave, të cilat për efekt ruajtje kanë qenë të mbyllura. Ne kemi krijuar edhe një infrastrukturë akoma më efikase ndihmëse për vizitorët, duke filluar nga sinjalistika, aplikacionet ku ata mund të marrin informacion, faqja e webit, por njëkohësisht edhe në site, duke patur monumente të reja, le të themi, ose kemi hapur mozaikët e vilave romake në Apolloni dhe të bazilikave në Bylis. Ndër vizitor ka nga ata që shkelin për herë të parë në Apolloni, kureshtar për historinë e qytetit antik. Nuk e mendoj që ishte kaq e bukur. Ne kam parë për vitesh në për katalogjin në televizion, por nuk e mendoj që ishte kaq e bukur. Muzeu, edhe muzeu duket në gjajnë mbajtur. Të gjithë ditën dhe ja kushtem këti siti kulturor, për cilin kishin të gjuar dhe tani të da njojnë. La temperatur, la cuisine... Kemi ardhur këtu për të zbuluar natyrën e këti vendi. Jemi shumë të knaqur nga jo që kemi parë deri më tani, veçanërisht nga mikpritja, por edhe klima shumë e mirë. Apollonia dhe Bylisi janë ndër dy parqet më të mëdha arkeologjike në vend. Media spanjolle vijojnë të kushtojnë një vëmendje të shtuar turizmin në Shqipëri. Përditshmja spanjolle e Gazeta del Turismo e cilëson vendin tonë një destinacion për një aventur unike. Në shkrim theksohet se një turist mund të shijojë njëkohësisht plazhet e mrekullueshme, por edhe Alpet. Shqipëria mbetet një destinacion unik për të pushuar gjatë verës së këtij viti, nga qershori deri në shtator. Turistët spanjollë do të mund të shijojnë një verë idilike me zbrigjeve blu dhe Alpeve të mahnitshme shqiptare, shkruan e përditshmja spanjolle Gazeta del Turismo. Vera është sezoni perfekt për të eksploruar Shqipërinë, një destinacion trendi, që fshehet disa nga sekretet e ruajtura më mirë në Evropë, thuhet në artikull. Kryeqyteti është itinerari i parë që sugjerohet të vizitohet. Zbulimi i zemrës së Shqipërisë është i mundur duke filluar me Tiranën e gjallë, ku udhëtarët do të jenë në gjendje të eksplorojnë historinë, të admirojnë arkitekturën e epokës komuniste dhe të shijojnë një jetë nate të gjallë në kryeqytet. Por përtej Tiranës, turistët mund të shijojnë edhe Golemin, një qytet bregdetar në perëndim të vendit.
i cili ka plazhe të qeta me rër të artë pranë Adriatikut, perfekte për të shlodhur në një nga brigjet më të famshme të viteve të fundit. Nuk mbetet pas edhe Durrësi, një qytet plot histori që mund të zbulohet duke ecur, ku mund të preket historia e lashtë duke vizituar amfiteatrin romak dhe shëtitoren e tij. Ndërkohë, plazhet me ujëra të kristalta sugjerohen si një destinacion i fundit i cili mund të mbyllë një vizitë disa ditore në Shqipëri. Jehoni bëhet plazheve përgjatë vijës bregdetare Radhim Vlorë me ujërat e pastra kristal dhe gjiret e fshehura që ofrojnë një mjedis ideal për të shijuar guzhinën lokale Buzdetit, ndërsa zbulohet një anë më pak e njohur e Shqipërisë. Turistëve spanjoll u ofrohet një mundësi unike për të vizituar një nga xhevajiret e fshehura në Evropë, shkruan media spanjolle, ku mund të përjetojnë një verë plot përvoja të reja. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër njoftë të klikoni në webin tonë abc.news.pl për gjetur të tjera zhvillime, gjithashtu në radio mund të ndiqni nëpërmjet valve në frekuencat 105 FM. Në orën 16 vjen kolegja Linda Karadaku. Faleminderit që na ndiqni.